Mirëmbrëma të gjithëve, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. 5 ditë ka filluar kampionati botëror Brazil 2014 dhe nuk kanë munguar surprizat, të papriturat dhe polemikat. Për të diskutuar rreth asaj, se çfarë ka ndodhur në këto ndeshje të luajtura dhe atë që pritet të ndodhë në ndeshjet e ardhshme të këtij botërori, do diskutojmë me të ftuarit e mbrëmjesës sotme. Pa u mburkoj, prezentoj ata duke filluar nga ishtra njëri të Utës, Ilir Biturku. Mirëmbrëma Ilir dhe faleminderit që pranuat ftesën. Për të vazhduar me ish futbollistin e të Utës dhe aktualisht gjyqtar i kolegjumit të Durrësit, Xhenal Drada. Mirëmbrëma Rada dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Dhe gazetari Jeton Rexhmati. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Atëherë Jeton, si ka nisur ky botror dhe ai ka përmbushur pritshmëritë e tij? Atëherë ky botror që ka nisur dhe diku themi i ka të kaluar pritshmëritë. Për disa gjëra. Një nga rezultatet që deri tani kanë dalë. Themi të marrim shembull rezultatin 1-5 të Hollandës që ndoshta fitonin e kishin pritur, por jo me këtë rezultat. Mund të themi edhe gabimet e arbitrave në dy ndeshje si me Meksikën ashtu dhe në Brazilin, apo qoftë edhe humbja e Uruguayt me Costa Rican, themi janë disa surpriza dhe këta e bën edhe më të bukur kompeticionin dhe edhe gabimet hynë te pritshmëritë. Këta gabime ndoshta ky është tekalim sepse në gabimet nuk është se kemi pritur këto gabime, po këta kanë tekaluar dhe veten me këta gafa që kanë bërë. Unë për mendimin tim, qoftë ndeshjen me Brazilin apo dhe anullimin e tre goleve në ndeshjen me Meksikë-Kamerun, nuk është se ka qenë ndonjë themi gjykim që duash për një botror apo arbitër që mund të ishte para të ndeshje. Ilir, për ju si ka nisur ky botror nga pikpamja teknike më tepër e skuadrave? Mendimi im personal është që ka një nisje mbi mesatarën për sa i përket nivelit të lojës. Mendoj dhe pretendoj që me vazhdimsinë e ndeshjeve sigurisht që skuadrat do të shprehen akoma edhe më mirë në aspektin tekniko-taktik, ndërsa për sa i përket gjërave të përgjithshme, bashkohem me mendimin e Jetonit, ku sigurisht me disa gabime që unë mendoj unë që janë gabime umane, sepse në fund-fundit ne i shikojmë gjërat nga televizionit, të cilat përsëriten dhe ripërsëriten disa herë dhe mund gjykojmë një arbitër, mendoj që janë gabime umane, por sigurisht që duhet jemi koshent që skuadra si Brazili nuk kanë nevojë për ndihmën e arbitrave, sepse janë skuadra të cilat kanë një peshë, kanë një fanel, kanë një traditë, kanë një lojë të cilën ato e kanë në ADN-n e tyre. Ka nisur me këmbën e duhur ky kampionat për skuadrat e ashtu quajtura të mëdha? Unë përmenda më parë Brazilin, sigurisht të fillem tek grupi i parë. Përsa i përket ndeshjes së parë, gjykimi im për këtë ndeshje është që kemi parë një ndeshje të bukur deri diku, por nuk kemi parë një Brazil i cili ka dalur në lojën e tij. Them kështu sepse një Brazil i cili gjithë forcën e tij e mbështet vetëm tek një apo dy lojtarë të cilët janë Neymar apo pritej Hulk apo dikush tjetër, është ja thjeshtëson punën në skuadrës kundërshtare. Mendoj që në tërsi Brazili shfaqi problematikën e tij në ndeshjen e parë pa hequr asnjë pikë, asnjë presje asaj që Kroacia bëri gjatë kësaj gare. Mendoj që merite Kroacisë që pati një ritëm, pati një vazhdimësi, një lojë të bukur. Në gjykimin tim, ajo ndeshje mund të përfundonte në barazim në qoftë se arbitri japonez nuk duhet të akordonte atë penalti që është ndryshoi dhe rrjedhën e lojës ndoshta. Absolutisht është absurde sepse nuk kishte as faull, nuk kishte arsye ta jepte dhe megjithatë ndryshon. Janë episodet ato që ndryshojnë rrjedhën e lojës. Megjithatë, mas pësimit golit, përsëri ka qenë Kroacia ajo që ka dominuar garën, bile s'ka shënuar edhe një gol, i cili, për mendimin tim dhe në gjykimin tim, ishte gol i rregullt, sepse në të njëjtat situata, kemi parë një gol të Hollandës, ku Van Persie kërcen me kokë, topi ullet për Robben, është e njëjta situatë, biles më keq goli që shënoi Hollanda, sepse lojtari i Hollandës vendosë dhe dorën tek portieri Kazilas, biles ajo ishte faull dhe kjo e Kroacisë nuk ishte faull. Pra, mendoj që Kroacia meritoi më shumë nga ndeshja. Ka pasur edhe një favorizim të hapur, doktor, nga
arbitri japonez Nishimura për Brazilin. Unë e thash, nuk jam këtu për të gjykuar. Unë gjykoj thjesht Brazilin. Nuk kanë nevojë skuadrat më si Brazili të kenë mbështetje të tilla sepse kanë potencialet të zbresin në fushë dhe ta fitojnë një garë qoftë me Kroacinë, edhe pse sot skuadrat janë të niveleve të larta. Pavarësisht se në letër Brazili duket më lart se Kroacia, por nivelet ishin aty dhe mendoj që Kroacia meritoi më shumë. Prite e realisht një rezistente kroate, duke pasur parasysh dhe shkollën kroate të futbolit, por ndodhen ato polemika përsa i takon gjykimit që ka bërë këtë ndeshje më të polemizuar, do thoya, se dije që Kroacia do të i kundërvijë skuadrës braziliane, sidomos në ndeshjen e parë ku gjithmonë ka pasur edhe surpriza në ndeshjet hapëse të botërorëve dhe europianëve. Unë mendoj që ndeshjet e para gjithmonë janë ndeshje të cilat priten me emocione të larta sepse mbas një periudhe të gjatë ku skuadrat janë të grumbulluara, sigurisht që adrenalina akoma nuk është. Marrin edhe ngarkesë psikologjike. Ngarkesa psikologjike ishte. Për skuadrat që kjo është që pritet më shumë. Kjo është diçka që ishte si tek Brazili, por edhe tek Kroacia. Po sigurisht që presioni ishte tek Brazili. Për sa i përket anës tekniko-taktike, mendimi im personal është që Brazili nuk doli në lojën e saj. Brazili sigurisht zgjidhi në mënyrë individuale nëpërmjet Neymarit, i cili për mendimin tim mund ndihmua edhe nga portieri i Kroacisë, që nuk ishin lartësinë e duhur, nuk ishin lartësinë e skuadrës që ai kishte. Dhe morën golin e parë, ndërsa i dyti e gjykuan, i treti erdhi si rrjedhoi e asaj që skuadra e Kroacisë ishte e tërë në sulm, e zbilançuar dhe në fazën e asaj që ne quajmë tranzicion negativ, mori atë kundërsulm. Soja të gol dhe përsëri mendoj që portieri i Kroacisë nuk ishte duhet bënte diçka më tepër për të shpëtuar golin e tretë. Si skuadër mendoj që skuadra e Kroacisë ishte një skuadër e mirë vendosur në fushë nga Kovac, një skuadër e shkurtër, një skuadër e ngjeshur, skuadër e cila diti të shfrytëzoi hapësirat që lente Brazili, pavarësisht se nuk arriti të realizojë gol. Një skuadër me koncept që në grupin e parë mendoj që do të jetë ndër skuadrat bashkë me Brazilin, nëse nuk do ndryshoj, domethënë mënyrën e lojës, do të kalojnë turin do të kalojnë në grup. Do të kalojnë grupin, po. Gjenald, pak ndeshje kanë kaluar, do thoya ndeshjet e para dhe polemikat sa i takon gjykimeve kanë qenë të shumta. Sidomos kuptohet që vëmendja ka qenë më tepër tek ndeshja e parë Brazil-Kroaci, por nuk kanë munguar gabimet e gjyqtarëve edhe në ndeshjet e tjera. Ju jeni pjesë e kolegjumit të gjyqtarëve dhe ç'u mund ta thoni dhe si vlersoni këto gjykime? Ashtu sikurse ekipet kombëtare bën një fazë preditore përpara fillimit botërorit, ashtu edhe trupa e arbitrave përpara aktivitetit bën një fazë preditore me lektorët më të mirë të UEFA-s dhe FIFA-s. Si na përgatitem si fizike, ashtu dhe psikologjike. Ashtu, dhe më thënë, në këte botëror, mi felu hasën shumë gabime, dhe më thënë, dhe i tashit të gjyqtarve, për vetëm në arsye, sepse diferencat mes ekipeve janë zvogluar së tepërmi, dhe si, në gjërët e vogle, sistemin e, dhe më thënë, janë bërë, dhe më thënë, ato gjërët e imta, gjyqtarët nuk i kam parë me atë syrë, mi felë, konkret, mi felë. Përsa i përket ndeshjeve, duke filluar nga ndeshja e parë e Brazilit, ky arbitër është ka qenë kontestuar përpara takimit. Nga kush ka qenë i kontestuar? Ka qenë i kontestuar nga trajneri i Brazilit. I Brazilit sigurisht, sepse pikërisht ky arbitër përpara 4 viteve në botërorin e Afrikës, sipas pretendimeve të brazilianëve, i ka kushtuar eliminimin në ndeshjen kundra Holandës dhe mendoj se ky gjyqtar ka qenë në një person të madh psikologjik, ashtu se sikurse është ndeshja e parë që emocionet janë të vetat, shtuar edhe kjo pjesë mediatike, besoj se gabimet kanë qenë si një trusni e madhe, jo se ai nuk duke sigur ka kompensuar pak ai nga i gabimi duke parë nga eksperjenca personale. Arbitri nuk shkon me këtë mendim në ndeshje. Mundohet të jetë gjakftot dhe të shohë rast pas rasti nga afër aksionet duke gjykuar në bazë të rregullore. Nuk shkon arbitri me që gabova një rast përpara ne të kompensoj rastin tjetër. Sepse sipas mendimit më të lartë,
është që ky quhet një gabim dyfisht. Pra një gjyqtar që kompenson një gabim që ka bërë përpara, ka gabuar dy herë themin. Pra duke parë këto mendoj që duke parë arbitrë nga të gjithë kontinentet, aty kemi të bëjmë me arbitra me personalitete, karaktere dhe formime të ndryshme. Pra rregullore futbollit është vetëm një. Por interpretimi I saj është individual. Realisht është përkau Brazilit në atë ndeshje pa hyrë në Allsira. Kam parasysh 2-3 episode ku sigurisht episodi më tipik është momenti I 11 metrit të fituar nga Sulmuesi Fred. Ishte pikërisht ky episod që ktheu dhe rrjedhën e ndeshjes. Të paktën kështu janë shprehur pjesëtarët e stafit teknik të Kroacisë, duke filluar nga trajneri e deri te menaxherët e tjerë të kësaj kontare. Kam lexuar me vëmendje edhe deklaratat dhe paçkas flasim se jemi të gjithë dakord në këtu në panel për një vendim jo korrekt të arbitrit, por deklaratat e trajnerit kroat më duken pak të egzageruara, jo për faktin se ai nuk ishte drejt, por një deklaratë shokuese që ne na janë vjedhur dhe do të shkojmë në shtëpi, përpara një kompeticioni kaq madhor, më duket pak të egzageruara një nxitim mund të themi gjaknxet si Ballkanas përpara këtij veprimi. Pra kishte një formë tjetër për të reaguar se sa na janë vjedhur. Po jeton. Po jo, pavarësisht gjithave themi u bën gabime dhe janë njerëzore, por ta mendojmë edhe anën tjetër të medaljes, sepse një trajner apo një ekip që humbet ndeshjen për një epizod, do thotë që është një rast, është një gol që humbet ndeshjen dhe në maç reagimi do jetë I ashpër. Kemi profesorin këtu. Ndoshta nuk është nuk duhet reagimi I tillë, por edhe ti ishte profesor I trajner një ekipi që I hash një gol, atëherë normal që do reagonte, do thoshe se shikoj se më vdot diku apo më vdot diçka. Dy epizode, nuk janë një. Epizodi I parë është penaltia, që me siguri nëse ai nuk e ka shikuar mirë, ka dhe ansorin I cili janë vetë lidhur, sot teknologjia lejon që edhe arbitri katër nga jashtë, ka eksperiencë, ka mund të ndërhyjë. Por mendoj që, okay, në rastin e parë penaltia u shënua, por goli I Kroacisë mendoj unë që nuk kishte faul kundrejt portierit, ishte një kërcim me duar lart, por pa prekur portierin. Dhe ishte gol I rregull, sepse në të njëjtën situatë, një ditë më pas, siç e thash, ne kemi parë golin e Hollandës dhe mund të themi që ishte faul, më faul goli I Hollandës sepse Van Persie ka vënë dorën mbi Kazilës, dhe nuk u dha faul. Pra, duhet të ketë një standard për gjitha ndeshjet, jo dy standarde. Në këtë drejtim unë mendoj dhe thash në fillimisht që nuk skuadrat e mëdha, pavarësisht se sot jetojmë në një botëror ku flasim realisht të bëhet fjalë për një eveniment të rëndësishëm ku Brazili është skuadër e cila do të shkojë deri në majat e kësaj, mendoj që mund të shkojë deri në finale, por jo me këtë mënyrë, me këtë formë. Nuk ka nevojë Brazili për këtë mbështetje. Jam mbështet profesorin, por sa e thash dhe më sipër, rregulloja e gjykimit është e tregon qartë kur janë fallat, por se një arbitër ndryshon një tjetër nëpërmjet interpretimit të një aksioni të veçantë. Pra, profesori kapi shumë bukur dy rastet. Biles, fall më I madh ishte në rastin e ndeshjes Spanjë-Holland, një fall flagrant, po themi, një vendosje para krahut ke portieri dhe një kërcim I pastër me kokë I Olić që dalin në konkluzionin që dy arbitra nuk interpretojnë të njëjtën në situatë lojë. Vendosin dy standarde të ndryshme. Pra, vendosin dy standarde të ndryshme. Me gjithë e pa dashur, më falni, pa dashur të humbasim vlerat e Brazilit, të flasim për një skuadër e cila është ndërtuar për të fituar. Patjetër. Në Brazil nuk diskutohet kur bëhet një kompeticion jashtë Brazilit, Brazili është pretendente, jo ku bëhet brenda në Brazil. Mendoj që ka një skuadër, një ndërthurje të mirë të skuadrës, edhe pse unë fola pak për Kroacinë çfarë, edhe pse mendimi im në gjykimin tim Kroacia veproi më mirë taktikisht se sa Brazili në ndeshje. Ekipi I Brazilit, problemi tim, atë që unë shikoj tek Brazili është kur sulmon me shumë forca dhe harron që mbrapa, në prapa vi lejon shumë hapësirë ekipit kundërshtar. Rast konkret është goli I parë, qoftë e kemi parasysh golin e parë nga krahu I majtë I Oliçit,
ku nga gjysë e fushës Kroson dhe Ansori Krautmajt, i cili ishte Marcelo, nuk ishte i mirë pozicionuar edhe shënoi gol, sepse ishte i keq vendosur. Pra, të dy ansorët e Brazilit, si Marcelo nga Majta, ashtu edhe ky mbrojtësi Kraut djathtë që luan tek Barcelona, dalin shumë përpara dhe lejon hapësira ekipeve kundërshtare ku që gjithsot i përgatisin ndeshjet me aksione të cilat juan aksione të parashikuara. Unë mendoj që në rastin e golit ka qenë aksion i parashikuar, lejojnë të dalin në krah futbollistët, shikojnë ku janë hapësirat më të mëdha dhe aty godasin. Gjë të tillë ka bërë Kroacia, që e goditi dhe gjeti në befasi, por një gjë të tillë ka bërë në mënyrën më perfekte ka bërë Holanda në ndeshjen me Spanjën, ku lejoi të vijë në gjysmëfushën e saj ekipi i Spanjës me atë qarkullim që dihet dhe goditi me aksione të parashikuara. Ku futbolistët e Hollandës gjendeshin vazhdimisht në kundërsulm një kundër një o me Piken ose me Sergio Ramos. Pra, në këtë drejtim, mendoj që t'i rikthehem përsëri Brazilit, mendoj që duhet të ketë më shumë kujdes, sepse nuk funksionon mirë mendimin tim të dy fashët, si krau i djathtë dhe krau i majtë, sigurisht që ato tentojnë dhe pretendojnë të sulmojnë, por si Oscar, ashtu edhe Hulk, janë pjesë e sulmit, cilët për mendimin tim nuk dhanë ato që duhet në ndeshjen e parë, sidomos Hulk, por edhe mbështetja e tercinove, e mbrojtësave të Kraut, i bën ato që të, në prapa vi të gjendën gjithmonë në vështirësi, në inferioritet numerik. Desha toja, sepse nisëm pak me komën, po themi jo të mbarë për gjyqtarë dhe unë takon të imbretë. Ka pasur shumë polemika. Sigurisht, kur janë gabime do t'i themi. Do t'i themi gabimeve, por mos t'arrojmë se janë raste të shkëputura, po themi. Sepse po vim në ndeshjet, si që ishte Spanjë-Hollandë dhe Angli-Itali që ishin dy super sfidat, që kanë kalu deri tash në më të bukurat, dhe gjyqtarët kanë qenë në një, po themi, një gjykim afër perfeksionit, po themi. Dhe mendoj se do të jenë edhe më mirë, sepse më përpara, sipas eksperiencës time duke ndjerë botërore, ekipet kanë pasur shumë diferencë me njëra tjetrën. Pra, po themi një ekip cilësor, kur luante me një ekip të dorës dytë, po themi rezultati ishte i qartë. Në letër ishte superior. Sot vëmë re disa rezultate që kanë befasuar. Një fitore e Costa Ricës pa kush mund ta mendonte përpara takimit. Po themi një nuk e di domethënë, një Kolumbish përfyse, një fitore e pastër, pra duke ekipet duke ngushtuar diferencën me njëri tjetrin dhe gjykimi bëhet më i vështirë. Kur ka një ekip që kundërpërgjigj ekipit tjetër. Pse jo më i bukur gjenerali? Shiko, jeni brenda kësaj psikologjie. Pse jo më i bukur? Unë kam nga eksperjenca se kam luajtur edhe futboll. Dhe ne rrim për para ekranit që gjithë shofim një epizod e vrim disa herë dhe mbas disa herësh ne japim një mendim konkret dhe prap kemi një diversitet mendimesh dhe themi dikush thot ishte 11 metër dikush thot stimulim dikush pra ka diversitet mendimesh dhe kjo është gjë e bukur por se gjyqtari do të vendosi po themi në të 100 sekonda mos në sekondin për një gjykim le të themi që pra punë janë paguhen dhe mirë paguhen pra gjë por le të themi që edhe ato nuk e kanë kaq të lehtë me këtë futboll që është rritur dhe cilësisht dhe nga ana shpejtësisë. Është qartë. Po rritja e numrit gjyqtarëve, pasi më falë lirë, me 5 gjyqtarë në ndeshje. Janë 4. Janë 4. Nuk është si Champions League që vendosin dhe gjyqtarë më parë. Nuk ka në botror. Mbrapa portës. Nuk ka. Megjithatë edhe teknologjia i ndihmon, mendoj unë, sepse janë të lidhur mirë me njëri tjetrin. Por e përgjithshmja është pozitive, me parashtimin e ndeshjes Brazilit, ka epizode, është pjesë humane, njeriu nuk mund të t'i shikojë me sy ato që ne shikojmë në televizion, flasim realin, tash sepse po merrem me gjykimin dhe po arrim atë që është më thelpsoja ndeshjet dhe gardhë të cilat kanë patë qenë të shumta. Normalisht, çiko është normale që të ketë polemika sepse thash edhe një herë, diku do mbështetet gjithë ky eveniment e kaq i rëndësishëm to gardhë të cilat mezi po pritën nga sportdashës, nga specialist, por e përgjithshme është pozitive. Pati gabime dhe unë mendoj që këto janë gabime të cilat dhe aty ti qellojnë ndeshja e parë ku gjithë kolegjumi ne kemi lexuar në përshtypin e shkruar ku
do të ketë masat e rreta, do të ketë kështu, dhe normalisht aty takoi ndeshja e parë dhe me Brazilin. Dhe në moment që ka parë që është vendosur dora, ka gjykuar që është faul. Faul i bën në zonën e dhënë penalti, pamësi se ne tash po e gjykojmë me më të kthehet dhe e shikojmë dy apo tre herë të përsëritur. Edhe një gjë tjetër, desha ndërhyer këtë vit është njerësi. Nga ana teknologjisë, pasi mendojmë që para 4 vitesh u përfol shumë goli i Lampard në ndeshjen me Gjermaninë, që me Gjermaninë, po. Flasim, është njerësi vendosja e kamerave, golit fantazëm dhe besoj se kjo ndihmon më së tepërmi rastet specifike të cilat një gjyqtar nuk mund të shohë në çështje. To janë raste pak më të rralla se sa gabime themi, këta gabime njerëzore që përmendin ne, sepse një rastet golet fantazëm janë shumë të rralla, por me faule, me këtu 11 metra apo goditje këndi, goditje dënime me radhë janë shumë shumë të shpeshta, që do thotë edhe pse është gabim njerëzor, deri diku ndikon, edhe ku ndikon në ndeshjen, do thotë askush se pret mirë. Pavarësisht se ne themi, okay, janë njerëz, normal do gabojnë, por që ka vendosur mund një epizod mund të vendosë ndeshën, pra ai mund të jetë ai shkak arbitri. Yes, mendimet janë të ndryshme për sa i përket kësaj pjese, se dikush kërkon drejtësi absolute, që gjë që nuk ndodh në një gjykim, dhe më thon pse mos ketë më shumë teknologji dhe në pozicionet tash loje, edhe në situata të tjera, por dikush tjetër është një oponent, se cila del që i prishet loja e futbollit dhe surprizat e bukura që na kanë dhënë. Janë emocionet. Unë do them që ishte penalti, ku dhe në kundërshtim e gjithë gjarë, por prapë temi një kompeticion tjilë, një ndeshet me rëndësit tjilë, do them duhet pak më ndoshta jo teknologjia, po dhe temi, duke qenë se gjithë arbitrat janë lidhur, gjithë arbitrat janë lidhur me një tjetër, me anë të kufjeve dhe teknologjisë, do thotë nëse sensori, nuk e shef një rast, është kryeson, apo kundërta. Po që nuk është se paktën në dy, edhe në ndeshin me Meksikën, me Kamerunin, do them që ishte një mos më thon skandalos, po ishte shumë i dobët si asistente. Gjithsesi, ne gjykojm nga jashtë, por aty drejtuesi apo trajneri apo stafi teknik, dizo që i prishet gjithë ndeshja apo gjithçka, ai e vuan kurrizë gjë dhe nuk ka se si ti dhe aq i qetë dhe gjykoj për gabime njerëzore, sigurisht që janë pjesë e lojës, por që realisht ndikojnë në planet e skuadrës. Dhe po them, sepse një trajner përgatit ekipin, përgatit themi qoftë nga ana fizike, ku diun nga për tjetër rezultat taktike gjitha për rezultat dhe vjen një moment që arbitri jep një faul apo një penalti, të paqen dhe të prish gjithë këtu do të bëhet rezultati. Dhe prandaj do ta pyesë Gjenaldin që kjo teknologji e cila realisht po vjen duke u shtuar, ja risia është që vetëm në një port janë 7 kamera ose mini kamera apo ja që të shikojnë të gjitha planet. Raste të tilla siç folëm pak më parë, siç ishte rasti i topit, kaloi apo nuk kaloi, vjen fatale dhe kjo teknologji, nëse do të shtrihej edhe pak më i gjerë, pasi edhe këtu ka polemika për sa i takon portës, nëse duhet ndalet loja, të shikojmë apo duhet vazhdoj dhe t'ja lëmë qytetarët janë pajisur me një sistem që momentin që topi kalon vijën bën sinjal në korale. Në këtë botror. Po, në këtë botror flas. Nuk ka problem të ndalem lojën për të pa sekuencën. Pra në momentin që topi kalon tërësisht vijën, pra se dikush nga tifozët ka paqartësira. Jo, momentin që rregullore kanë ndryshuar. Një top del ose është mëna quhet gol, duhet të kalojë 100% vjen fatale. Sikur, edhe sikur pak, shumë pak, 10%, si për 10, nuk konsiderohet gol. Se dikush thotë 75% ka qenë komëruar para nëse është konsiderohet gol. Sot, nëse sfera nuk kalon 100% vjen në e portës, nuk mund të quhet një gol. Pas çka se mund të kalojë pjesën më të madhe. Po, realisht vetëm me fal teknologjisë ne mund ta cilësojmë një rast të tillë se në shpejtësinë që merr topi, askush nuk mund ta gjykoj nëse ishte një rast i diskutueshëm që ka bërë Johan dhe gjithë kemi informacion për këtë problem. Ka qenë në finale botërore 1966 ku një gol në një finalen midis Gjermanisë dhe Anglisë. Besoj të gjithë mund të kemi mendim të njëjtë për topin që nuk e ka kaluar vijën fatale. Arbitrat e konsiderojnë gol dhe pati, po ajo çështë humbillet. Ka pasur disa episode të tjera, edhe goli i Maradonës me dorë, domethënë, koi pastaj në titullin të tij ke inteligjenca, ke hilen fojën e popullore. Ai vjedhur të gol. Sot është më e vështirë faktikisht, është më e vështirë të shënosh gola të këtij niveli që ka shënuar Maradona dikur, por
Sigurisht është dhe më e vështirë për arbitrimin, sepse vetë evolimi i futbollit ka bërë që shpejtësia e manovrës sulmuese. Koha reale është e tillë që edhe syu i lirë nuk mundet dot të kapi shumë gjëra. Por ajo që mua personalisht më pëlqen në këtë botëror, që është njerësi për sa i përket asaj që ne flasim për futbollin e luajtur, është që shënon shumë gola. Shënon shumë gola dhe do thotë që kjo është njerësi për sa i përket skuadrave të cilat kanë një manovër sulmuese shumë efikase, gjë e cila nuk është e lehtë, sepse në të dyja fazat e lojës ajo që është më vështirë është faza sulmuese, manovra sulmuese. Shënon shumë gola. Por nga ana tjetër do të themi që kemi parë ose kam parë me vëmendje sipas logjikës dhe mendimit tim që shumë probleme krijojnë skuadrat në fazën mbrojtëse. Nuk flasim thjesht për repartin e mbrojtjes, por flasim për fazën mbrojtëse, ku faza mbrojtëse do thotë skuadra fillon e mbron që nga sulmuesi që është në majtë të skuadrës dhe deri tek mbrojtësi i fundit apo tek portieri. Pra janë shënuar shumë gola, shumë spektakël, por nga ana tjetër ka një mos koordinim të repartit të mbrojtjes. Pra mos afërsi midis reparteve, në të dyja fazët, pra faza mbrojtëse është disi më në vështirësi në këtë fazë të parë të botërorit, në gjykimin tim. Ilir, ju jeni vetë trajnu si futbolit, do tosha, mund të cilësojmë të botëror edhe si botërori i trajnerve, pasi shumë është folur dhe se të konë kësaj çështje? Pa tjetër. Pa tjetër, ke kapur një pikë e cila është pikë kyçe. Në këto ndeshje që ne kemi parë, do të thoja që për mendimin tim ka patur ndeshje të cilat unë do t'ju argumentoj, ku dora e trajnerit ka qenë efikase. Flasim për rastin konkret Spanjë-Holland. Unë mendoj që në 2 apo 3 gola të shënuar nga ekipi i Hollandës, janë aksione të cilat janë rishikuar, është në marë në, si themi, në rishikim komplet skuadra e Spanjës nga stafi i Van Galit, janë i sigurt për këtë, është studiuar mirë dhe disa aksione janë aksione të parashikuara të cilat dolën në konkluzionin që skuadra e Holandës, duke filluar që nga goli i parë, nëse mani mend, një fluturim e lejmë gjesin teknik që përdori Van Persie, por goli vjen me një krosim nga 35 metra nga via anësore. Sot këto krosime janë më të rrezikshme sepse e gjen në befasi mbrojtjen kundërshtare, sigurisht e gjen me fytyrë përballë topit dhe sulmuesi i cili shfrytëzon hapësirën mbas shpinës së mbrojtësve dhe flas për rastin konkret ku janë të studiuara, janë manovra të studiuara. Plus do të thoja po në një dëngar, në qofë se kemi parasysh golin e dytë apo të tretë të Robben, ku aksioni niset në gjysë fushën e ekipit holandes, ku në aksion ishte në manovër sulmuese ishte në zotrim topit ishte ekipi spanjol, e rimarin topin dhe i mirë pozicionuar në hapsirë, shfrytëzon shpejtësinë e tij, elementë të tjerë që sigurisht ne e dim se kush është Robben dhe shënon golin. Pra, këto janë aksionet të parashikuara dhe mendoj që nuk vinë rastësisht, por vinë me një mendim, vinë sepse ka një staf teknik i cili është në perfekcion maksimal, ju e keni shikuar vazhdimisht ai është ndër trenerat më të mirë, vazhdimisht ai dhe stafi i tij që ndrojnë së bashku me një letër për para, sigurisht që marrin dhëna, kanë informacion, se edhe në futbol duhet informacion për atë që luan dhe për atë që vjen. Dhe me qenë se ndollet tek trajneri, pra mendoj që 2 gola edhe më tepër aksione po të nuk të duan dhe do t'ju argumentoj dhe rastin tjetër ku një trajner pra mendimin tim është në dëmët mjët e këti kampionati, bëtë fjallë për Cezare Prandelin, kam parë me vëmendje ndeshjen Itali-Angli, ndeshjen dëmët mjët përsa i përket intensitetit dhe ritmit, ndeshje e cila mund të përfundon të barazi, mund të përfundon të edhe në fitoret Anglis, por përfundoj me fitoret Italis, sepse Italia, si shdjet, është prodhon trajnerën dërë më të mirët në bot, qofë se kemi parasysh rastin konkret të golit par, ajo është një skem e mirë manëvruar. Korner, levizje topit,
gjithan Pirlo bëri finte, sigurisht që Pirlo bëri finte, po këto nuk vinë rastësisht, nuk nga rastësia vjen rastësia. Këto vinë sepse janë manovra të mirë menduara. Të mirë menduara dhe goditja shkoi aty ku duhej. Mund kishte dalë jashtë, pra flasim, jemi gjithmonë në optikën e asaj që cilët janë trajnerët. Pra këto dy trajnerë, pa harruar edhe trajnerin e Kostarikës, që më ka bërë përshtypje si skuadër. Mendoj që janë rrisit deri këto momente. Do të shikojmë dhe ndeshjet e ardhshme dhe do flasim për vazhdimsinë e botërorit. Kanë qenë trajnerët edhe në shumë biseda nga specialistë dhe opinionistë të ndryshëm, sepse edhe për një fakt tjetër për zgjedhjet që kanë bërë. Pra, kanë vendosur, le të themi, thojza veton e tyre për disa zgjedhje të çuditshme, por që do të gjykohen më pas për zgjedhjet e bëra. Siç është rasti i Skolarit, ku ka lënë jashtë lojtarë të tipit Kaka, apo lojtarë të tjerë, që të paktën edhe nga opinioni brazilian, mendoheshin se do të ishin të padiskutueshëm në lojtarët e grumulluar. Por ka mbledhur disa, ka grumulluar disa futbollistë të tjerë, që ndoshta edhe nga kjo pikpamje doja thoja, pra, trajnerët janë në qendër të vëmendjes. Unë pamë për zgjedhjes. Në gjykimin tim, sigurisht që trajnerët janë ato që të gjykojnë të parat. Trajnerët janë ato që në bazë të rezultatit sigurisht marrin pak merita dhe marrin më shumë përgjegjësi. Janë trajnerët ato që janë vazhdimisht nën optikën e kritikave. Por meqense po diskutojmë për thirrjen e futbollistëve, disa kanë vepruar mirë në gjykimin tim, disa kanë vepruar jo mirë. E them këtë për vetë faktin sepse ky është një kompeticion ku në garat ku luhen bëhet fjalë për 25 ditë, skuadra mund të nisi dobët, sepse vinë nga kampionatet të ndryshme, lojtar vinë të lodhur, dhe sidomos ato që kanë shkuar dhe në ndeshjet finale të Champions League-s apo Europa League-s, janë më të lodhur, por për zgjedhja e lojtarëve, sigurisht që është në gustën e trajnerit. Unë mendoj që disa, mendoj unë, ka për rastin konkret Uruguajt, është një skuadër eksperte, por në gjykimin tim është skuadër shumë e vjetër. Kemi parasysh skuadër shumë e vjetër sepse në përbërës saj ka lojtar mbi moshën e asaj që sot luhet futboll. Do të thoya kështu sepse luhet në temperatura shumë të larta. Sigurisht rendimenti i një lojtari të ri me rendimentin e një lojtari të vjetër nuk janë një lloj për sa i përket të paktën gjendjes fizike. Dhe janë disa. Janë disa. Ky është një në shikimin tim, në optikën time, ai e mendon kështu. Unë si njeri jashtë më mendoj kështu. Në rastin konkret mirë në ndërthurje ka bërë ekipi italisë. Sigurisht kemi edhe Pirlo 36-37 vjeç Buffoni, por ka një ndërthurje me lojtarë të ri. Nuk mund të ketë një skuadër e cila në përbërët saj nuk ka entuziazm, nuk ka intensitet, nuk ka ritëm, dhe këtë të japin futbolistët e ri. Sepse, do thashë të më parë, temperaturat e shumë të larta. Do përballesh me temperaturat, nuk do përballesh vetëm thjesht me takticizmin që do të bësh, do përballesh me 90 minuta dhe me një garë e cila mund të t'japi 3 pikët, por edhe nuk mund t'japi. Uruguaja humbi. Sigurisht që ka një garë tjetër, nëse humbet vetë tjetër, nuk na duhet më skuadra e cila ka lojtarë si Furlan apo tjetër. Sigurisht pra duhet një ndërthurje e kësaj të skuadre. Pra mora Italia si rasin Bonona, ka vërtet një. Po sigurisht, bravo, edhe Holanda me lojtarë të ri, pra duhet një ndërthurje. Ku baza, sigurisht, do t'jen truri dhe shtylla kryesore e skuadrës, do t'jen lojtarë me eksperiencë të cilët duhet marrin përsipër të tërheqin skuadrën, por pjesa tjetër duhet të jetë mekanizëm i cili duhet të vizi para mbrapa dhe duhet kompresoj forcën që i mungon lojtarëve të vjetër dhe këto të kompensojnë sigurisht eksperiencën që i mungon lojtarëve të ri. Pra ky quhet rikompensim. Jeton po shikosh Holanda, themi ka një fet Van Gaal. Okej, ndakor, po të shikojmë ka 4 senatorë se 5. Themi me Van Persien, Schneider, Ben dhe që janë themi më të vjetër ekipit apo De Jong. Pas e pjesët tjetën e letarë të ri. Dhe kur trajneri i mori, gjithë se kontestuan, sepse përmeti një ekip, themi, jo me yjet që ishin që lunë në Europë, por themi letarë të shkollës Ajaxit, për se Vendhoven, apo Feyenoordit, apo dhe tje që lunë në Europë. Ama nuk mori, themi, me yjet që ishin të botërorë të shkuar.
por ishin pikrisht ta lëtare me shpetsin dhe themi zemën që lanë fush e rrindën të mpojnë në Spanjën. Kemi rasin konkret, se unë jo pa dyshim dola të kjo pjesë, sepse ne profesioni ime është futbolit dhe mundohem që t'i shikoj me realitet gjërat, kemi rasin konkret, skuadrë e Greqisë, një skuadrë të jetë e lodhur. Pra nuk mundesh dot t'i përballosh si klimës, po edhe intensitetit e një skuadre të re, si që është qërë dhe Bregoj Fildisht, po si që është Costa Rica, që më ka bërë përshtypje, pra skuadret e vjetër ngelen në atë aspekt ku nëse arrin të kalojnë turin e parë, që bëhet fjalë për tre gara, sigurisht që këto mund të rritën, sepse rigjejnë vetbesimin, kanë eksperiencen, mund të thynë edhe një ndeshje, se bëhet fjalë për një ndeshje direkte, por nuk kaluan sigurisht që gjendën në vështirësi totale. Shumica, do të desha të vazhdoj aty ku ishte profesori Liri, një nga ankesat, po themi, të trajnerëve dhe të lojtarëve të këtij botërori, ka qenë klima, larkësitë, disë nivellet larkësie, me disë një qyteti dhe një tjetër, lakështia, me disë një qyteti dhe tjetëri. Pra në qofë se në një stadium luajmë 30 gradë, ke një stadium tjetër mund të luajmë mbi 50% lakështisë. Pra problemi, ashtu si thaj profesori Liri, këto këtarë ka qenë vjetërsia e tyre, nuk mund t'i japi, po t'a shumë kujdes, mbas minutës 70 të çdo takimi, rendimenti i lojtarëve mbi mosh të lartë. Ka rënje. Bjen në rënje. Por kjo ka qenë e ditur që më parë. E ditur, po. Ekipe të kapim, si ekipe si Kolumbia, ekipe si Kili, ekipe si Brazili, që janë pak a shumë të përshtatur me klimën Amerikanë Latine, po temi, shikoj me kujdes se çfarë rendimenti kanë deri në fund e lojës. Ato vrapojnë dhe vrapojnë. Ekipet e tjera, profesorin më rastin e Greqisë, kemi rastin e Australisë, kemi rastin shumë raste që Kamerunit. Vazhdon akoma të luajë për shembull me lojtarë. Po si ishte asistenti, ndeshja do ishte edhe më e thellë. Pra, qoftë asistenti nuk do në lodhë ato dy rastet që ishin i pam gjithë botërisht që shkon te rezultati tenistik. Pra, një tjetër faktor është kjo. Por le të themi që do ketë surpriza. Është vetëm janë vetëm hapat e para ku ekipet që po fitojnë profesor kanë mendimin që kanë humbur një hap të sigurt. Sepse ato në turën e dytë janë me lapsa dhe me letër si stoli dhe jo, është vërtet ajo. Ndeshjet e para janë dominuese. Janë dominuese sepse janë 3 pikë të futura në xhep. Dhe kur kemi parasysh ndeshjet e dyta të grupit, kanë parasysh këtu që mund të luajë Brazil, Meksik. Të dyja kanë nga 3 pikë. Dhe të dyja në atë normalitetin e tyre nuk duan ta ngacmojnë njëra tjetrën sepse një humbje mund t'i shkaktojë largimin. Mundet që të kemi një ndeshje kompromis të heshtur. Nuk them kompromis të heshtur, po në fund të garës mas minutës 70-75-80 mund ta pranojmë dhe pikën sepse kanë rënë në ndeshje tjetër ku edhe një barazim mund t'i kalojë të dyja. Pra 3 pikët e para janë njerësi. Kështu mund themi edhe për ndeshjen edhe për Hollandën. Kështu mund themi edhe pra, për gjitha skuadrat që kanë fituar 3 pikët e para janë më komode, por nga ana tjetër psikologjikisht edhe pse unë mendoj që skuadra si Italia nuk kanë nevojë, domethënë sepse janë pjesëmarrëse të këtyre kompeticioneve vazhdimisht janë fituese, Italia është katër herë fituese. Ka një rënje të gjendjes psikologjike sepse fitore gjithmonë të jep atë moralin e duhur, por duhet të kemi kujdes sepse edhe mund të humbi garë. Unë jam shumë kurioz që të shikojë reagimin e Spanjës, edhe pse gjithë thonë që Spanja sigurisht ka mbaruar ciklin, në ndeshjen e parë ajo ka gabuar. Por reagimi i saj do të jetë shumë i fortë. Nuk mendoj që është Spanja ajo që mundet kaq lehtë, mund të ketë qenë një rasi, mund të ketë qenë thjesht mund të themi edhe klima, mund të themi edhe lodhja, mund të themi edhe lojtarët e saj vinin nga Champions League, pjesa më e madhe, mund të themi që edhe lojtarët e saj janë të tetë ngopur me kupa se vinë nga Barcelona apo vinë nga Real Madrid. Pra, në tërsi këto lojtarë sigurisht nuk e kanë aturi që mund ta ketë një skuadër siç e ka Holanda. Por do të shikojmë reagimin, qoftë se kjo skuadër do reagoj, do të rimarrë veten, me siguri matematike do të vazhdoj shumë lart sepse cilësitetet janë brenda dhe kemi lojtarë që kanë fituar Champions League, kemi lojtarë që kanë fituar UEFA Liga, kështu që nuk mund të humbim. Mund të qelloj në një garë ku mund të humbasësh, mund të humbasësh fillin, e quajmë një ditë jo dhe ta panojmë kështu siç është. Dhe nisem me bazimet e me Zvicrën në votron e jo pikërisht humbje me Kili. Edhe mund të jetë po pikërisht edhe këtë do të flisë, është edhe Kili, ka një ekip themi të mirë organizuar dhe me individ shumë të mirë. Patjetër. Që thotë
ndoshta edhe te këto llogari që mund bëjmë dhe bazimi me Kilin mund të komplikoj gjëra edhe për Kilin edhe për Spanin, sepse ti nuk e di si shkon ndeshja, sepse edhe Kili ka marrë 3 pikë. Unë thash në fillim që ka nisur mirë. Skuadra që ka marrë 3 pikët janë më të avantazhuara. Plus Kili ka një avantazh tjetër, është pjesë e asaj toke aty, është pjesë e njëf, domethënë është e ambientuar më mirë se sa Spanja me klimën. Kështu që gjitha këto futen në ato që një skuadër kur i bën llogaritë finale në fund fare del që luan më mirë, ka më rendiment, ka më intensitet, ka më ritëm. Po shikoj disa statistika të ndeshjes së Hollandës me Spanjën dhe po shikosh Hollanda është themi e mori shumë në zotrimin e topit, dihet që Spanja me lojtarët e Barcelonës dhe Realit kanë atë lojën e pasave të shkurtra dhe mbajtjen e topit. Dhe ishte shumë pak, diku te 7% difference. Por ajo që bindën më shumë sy ishte goditja në port. Kishte 8 goditje më shumë Holanda se sa, edhe pse rezultati ishte 1-5, 8 goditje më shumë se sa Spanja, që thotë në Spanja ka lojën e vet dhe ata shkojnë drejt afër zonës dhe nuk gjuajnë, por me lojtarë të tipit Sanchez, të Kilit që godasin nga jashtë apo dhe të mëzve të kraut do ketë vështirë. Kemi kapur një aspekt shumë të rëndësishëm përsa i përket nivelit taktik. Unë mendoj që zotrimi i topit sot është kthyer në një risi për gjithë skuadrën, por nuk është ai që vendos rezultatin, sepse kemi parë edhe Barcelonën e famshme ku prodhimi kësaj Spanje është Barcelona për Real, që në të tilla raste nuk ka fituar gardh, ka qenë 70% zotrimi i topit dhe nuk ka. Pra, futbolli konkret i sotëm është që të shkosh sa më shpejt tek porta e kundërshtarit, sigurisht me aksione me vertikalizime, me diagonale, me goditjen port, ti je sa më agresiv ku e humbet topin dhe sa më efikas dhe sa më pragmatist për para portës kundërshtarit. Pra, jo gjithmonë zotrimi topit, unë jam pjesë asaj që mendoj që zotrimi topit, por sigurisht rezultat. Në momentet e saktuara, kur ke garën në fitore, sigurisht që zotrimi topit e jep qetësinë, por kur nuk ke garën në fitore, sigurisht duhet të jesh më pragmatist, duhet të jesh më i shpejt, duhet të arrish sa më shpejt të shfrytëzosh hapësirat dhe të sulmosh thellësinë e skuadrës kundërshtare për të shënuar gol. Qëllimi i objektivit është shënimi i golit, se si shënon me zotrim apo pa zotrim, e rëndësishme është finalja si përfundon gara. Unë pa dashur të bëj ekspert në themi të kësaj fushë, po them të shikosh ndeshjen e Hollandës me Spanjën, ajo që shfrytëzuar më shumë ishte shpejtësia. Dy qendrorët e Spanjës, si Piqué dhe Sergio Ramos, nuk kanë shpejtësinë. Janë shumë të fortë fizikisht në luftën e ajër, por ajo që ranë syste shpejtësia do bën sa që merr topin kishte për të ty dilte tek për tek më për tjene, apo tjene të topin nga tjetër. Unë e thashtë dhe më parë, sigurisht që ne i dim cilësit e një lojtari, si që është Robben, apo si që është Van Persie. Mendoj që në këtë rast, influencën më të madhe ka Van Gali. Sepse a i ka ditur të ndërtoj strategjinë dhe taktikën. A i di se qëfar futbolistës ka në skuadrën e ti, di cilësit e tyre. Pra, di dhe shpejtësinë e Robbenit, por edhe shpejtësinë e lojtarit kundërshtar. Pse i thashë se këto janë aksionet të parashikuara. Pra, në moment që një skuadër siç është Spanja, që dihet që ka një zotrim topi. Nga ana tjetër, edhe pse ekipi i Hollandës nuk ishte në zotrim, po ishte në fazën mbrojtëse, po përgatitet për të parashikuar një sulm. Dhe disa sulme të tilla janë parashikuar dhe përfundimi ishte që kanë mbritur më shpejt se sa, pra, edhe herë dalim tek ajo që jo gjithçka vjen nga zotrimi. Gjithçka vjen nga mënyra se si ti je efikas për të shkuar deri në port. Për të vazhduar, nëse më lejoni, sinqerisht kur po shikoj ndeshjen, po shikoj me vëmendje sepse dy finale para 4 viteve më krijoi një interes më fjalë se si do të shkonte, sepse sipas mediave kemi lexuar që do kishte një akmarrë dhe vërtet ashtu ndodhi. Gjithë trupa e Tulipanëve kishte deklaruar që do kemi një akmarrje. Sinqerisht në minutën e parë, rreth 28 deri në 30 minutë e parë, pash një dominim mbytës të Spanjës, po ta shihni me kujdes lojën, Spanja dominoi ndeshjen derisa zgjoi të golin. Nuk diskutohet, po e dominoi. Konkretizoi do të thotë. Dhe unë mendoj që për te që folën, do të thonë para forcit që jam shumë dakord me ta, goli që barazoi një gest akrobatik i Van Persit, një gest, një ndër golet deri tani më të bukur që kemi parë, ai besoi që një kthes morali e djemve të ri të Van Galit. Pra, po tash nuk e des mbrojtjen, unë isha çik skeptik kur pash formacionet e Hollandës dhe profesor Dje tha drejt që Van Gali i ka besuar tre djemve të ri mbrojtje. Me tre mbrojtje kisha kopa pa një ndeshje me tre mbrojtje mbrapa dhe fitoi eksperjenca, fitoi kompaktësia, fitun dhe gjestet individuale të tre lojtarëve të Van Persit,
të Benit dhe edhe pjesës tjetër që ajo moti ishte pakalueshme, ëh, sepse edhe penaltia, po shikosh golin e parë të Spanjës, nuk e di ndoshta ka bërë, por mbrojtën kurse e preku Sulmosin. Ndoshta përfitoi pak dhe Sulmosi nga ndërhyrja në sprakate e mbrojtës, ama në sulme dhe në aksione temi që vinin nga krahët apo nga qendra, mbrojtësit ishin perfekt dhe valant. Duke mbështetur ishte një organizim i i tyre. Duke mbështetur këtë, domethënë e kanë parë në vëmendje atë penaltin dhe unë si qendër mbrojtës, domethënë mbrojtësit zakonisht në zonat e rrepsisë nuk duhet të hyjnë në të tilla ndërhyrje, në gjuhën që i themi ne sprakat. Pavarësisht gjykimit ton, që unë bashkohem domethënë me që nuk ishte kishin bashkë 11 metrash, më shumë ishte një 11 metrash i fituar nga zotësia i Diego Costas sesa një ndërhyrje, por ajo duhet ndërhyrje sprakate. Në zonë një mbrojtës që është po them experience, pra dolëm lart që mbrojtësit nuk mund të lejojë vetes se në atë moment Sulmosi në një kontakt sa do të lehtë, ai do të fillojë taktrimin. Është edhe i avantazhuar besoj në këtë rast, domethënë në qoftë se kemi kontakt. Po këtu shikoj se puna e trajnerit, ai që dëshkohet është mbrojtësi, sepse mendohet që ajo është kontinuar aksioni. Ajo është individuale, pastaj ajo që thotë Gjenaldi është e drejtë. Domethënë gesti i ndërhyrjes në sprakat është i fundit për sa i përket. Po ka një tendencë nga Sulmosit dhe ndërhyrja në sprakat duhet të ketë efikasitet 100% dhe sidomos kur ndërhyn në zonë, domethënë duhet të kesh siguri matematike dhe Sulmosët sigurisht janë më të shpejtë në mendim. Vendosin këmbën, marrin penaltin, është faul bën në zonë, është penalti. Kështu që në këtë kontekst mendoj që duhet të jenë kujdesshëm në ndërhyrje. Kjo është individuale më shumë se sa këtu nuk ka lidhje trajneri. Jo, këtu është trajneri që të thotë që kujdes ndërhyrje zonë. Këto janë eksperienca të cilët i krijojnë gjatë të kalojnë një aspekt tjetër në fakt. Themi pas kalimit në avantazh të Spanjës dhe barazimit, përgatitja ndoshta apo dhe pushimi i 15 minutave që e kishte ndikoi shumë, ndoshta kanë ndikuar shumë fjalët e trajnerit në përgatitjen e ekipit. Shikoj. Sepse e kthyen rezultatin dhe e thelluan. Mundohet qefi që sigurisht trajnerët si Van Gali apo Prandelli apo trajneri i Bregut Fildisht apo trajneri i Kostarikës në këto momente sigurisht janë protagonistët pozitiv të kësaj, por ato që ndryshojnë garën, ato që janë protagonistët janë futbollistët. Liderët e kësaj skuadre janë ato. Ato komunikojnë me njëri tjetrin. Ato shikojnë kundërshtarin, është apo s'është në vështirësi. Dhe unë mendoj që kur fola më parë për lojtarë të cilët kanë eksperiencë, janë ato që kanë shisa, janë ato që perceptojnë dhe që japin sinjale skuadrës që ne në këtë ditë, unë kam lexuar shumë dhe intervistat e Robben apo të lojtarëve të tjerë, kanë parë në vështirësi skuadrën e Spanjës. Pra kanë parë një Spanjë cila nuk kishte motivacion dhe dëshirë për ta fituar garën. Ju do të thoni si e kanë parë. Sigurisht tu është pjesë e eksperiencës. Lojtarët shikojnë dhe detaj se si ti vrapon, se si ti e ke frymarrjen. Pra janë shumë gjëra të cilat shikojnë me sy dhe aty jepen sinjalet, pastaj domet fat në ato momente. Unë mendoj që ka qenë me fat skuadra e Hollandës, sepse i shfrytëzojnë në maksimum edhe gabimet që bëri skuadra e Spanjës, gabime amatoreske, dhe fitoi garën, po do ishe qik skeptik në qofse do da shikoshin përsëri një ndeshje të tillë midis Spanjës dhe Hollandës, në qofse do vilte 5 minuta herë, do thëmë që ka përfunduar cikli i Spanjës. Po jam disi, dhe më thonë, pres reagimin e Spanjës si kampion e botë. Është vërtet një ndeshje që pritet me interes nga gjithë, pasi Spanja duhet të reagoj dhe pritet reagimi i Spanjës. Holanda ka triumfuar totalisht ndaj Spanjës, sepse të bilancosh, sidomos në pjesën e dytë, të zhbilancosh një skuadër si Spanja, kampion, e cila legjia e saj ka lojtarë vërtet ekspert, pa llogaritur që është skuadra më e mirë, kampionë në fuqi e botës e Evropës, është vërtet një merit, qoftë stafi teknik, por qoftë atyre lojtarëve të cilët ditën ta interpretonin mirë, siç tha profesori Liri, që arritën të perceptonin se kjo skuadër është pafuqishme. Paktën në atë ndeshje. U duk që në fillim ndoshta nisi mirë, por prap ata arritën ta kuptonin që duhet sulmuar dhe ndoshta edhe pak inatin thonjza për atë që kishte ndodhur para 4 vjetësh. Sigurisht kur të motivon më shumë. Unë mendoj kështu, nga eksperienca ime si ish futbollist, nga eksperienca ime për sa unë e kuptoj futbollin, unë mendoj kështu që skuadra si Spanja, skuadra si Brazili, skuadra të cilat kanë petkun si Gjermania, si Italia, të cilat kanë
lëkurën, kanë fanelën e rënd, ku ndeshën me cilën do lloj skuadre. Skuadra tjetër jo që do t'japi maksimumin 100%, po sigurisht do t'japi më shumë. Pra, është çështje vlerësimi, është çështje përqendrimi, çështje koncentrimi të një gare. Pastaj janë elemente të tjera të cilët të gjithë bashku bën atë përqindje të fatit, atë përqindje të dëshirës për të fituar, në fund fare njëra do fitojë. Fitoi Holanda me merit, absolutisht nuk i heqim asnjë presje, por ju thash edhe një tjetër, mendimin tim, nëse do ndeshim përsëri, sigurisht që nuk do të shikojmë një 5-1, do të shikojmë diçka tjetër sepse ka ndryshuar edhe motivacionet nga ana tjetër. Kështu që edhe Spanjën presim të reagojë sepse është mirë edhe për kompeticionin që të shikojmë gara të bukura, të shikojmë ndeshje me nivele, kemi një skuadër e cila kushton më shumë se sa të gjitha skuadrat tjera për sa i përket kartonit lojtar. Skuadra më e paguar në botë. Jeton se takon rezultateve. Kemi një surprizë në ndeshjet e para që ndodhin. Surprizë themi është fitore e Kostarikës me Uruguayn. Po unë prapë jam i kthimi mendimit që themi lojtarët ishin dhe shfizuan shumë mirë lojtarët e Kostarikës lodhin e lojtarëve të Uruguayn. Por shikosh Forlan, Garganën, apo të kalosh modin me Godin dhe Luganën që themi kanë një farmoshe. Besoj që kjo pjesë u shfizuar shumë mirë, sepse të kesh dy qendërmorësi që vinë nga kampionate shumë plotshme dhe Godin ka qenë deri në finalet të Champions League-s, plus tema dhe mosha e bën vetëm dhe lojtarët e Kostarikës e shfizuan shumë mirë këtë gjë, duke marrë rezultatin. Edhe pse ishin në dezavantazh në pjesën e parë, e kthyen dhe e shuan një me të rezultatin. Në letër unë mendoj që fillimisht para gares mendova që Uruguay me atë skuadër që ka do ta mposhte Kostarikën. Sigurisht që sot kam ndryshuar mendim për Kostarikën, por vazhdoj të jem i këtij mendimi që skuadra e Kostarikës është një skuadër e cila kanë përbërë saj futbollist shumë të mirë, por ajo që më bëri përshtypje dhe që unë them, vazhdoj, domethënë të ngul kënd tek pjesa e trajnerit është që trajneri i kësaj skuadre, duke ditur se kundërshtar ka përballë, në atë ndeshje shfrytëzoi në maksimum freskinë e skuadrës së tij. Ishte shumë agresive tek lojtari që kishte topin, por dhe ajo që ra në sy ishin goditje standarde. Duke patur parasysh që skuadra e Kostarikës ishte në centimetra, në strukturë më e rritur, më e gjatë se sa skuadra e Uruguayt, po të kemi parasysh të gjitha goditje standarde, korner dhe faulli ka fituar dhe golin e shënoi golin. E shfrytëzoi në maksimum atë cilësi dhe atë aftësi që kishte skuadra e tij, plus anës tekniko-taktike. Po edhe kjo futet tek anët taktike sepse penalti pasron. Nuk futem më tepër, po duhet të them që breke topin me gol. Kjo është një surprizë skuadra e Kostarikës dhe mendoj që nuk do ta ketë lehtë as Anglia dhe as Italia të përballet me një skuadër të tillë. Gjatë garës së parë, Uruguay e Kostarika ka qenë ndeshje e barabartë, sigurisht që ishte ndeshje e parë, skuadra studion, skuadra shikohen çfarë kanë përballë dhe në pjesën e dytë ka pasur një dominim total të Kostarikës në të gjitha drejtimet. Çfarë aspekt? Si do të shikoni situatën në grupin A, kur do të luhen dhe ndeshjet e dyta, Brazil, Meksik dhe Kroaci, Kamerun. Brazili dhe Meksika, si që ta dhe ju, kanë 3 pikë të para në xhep. A mendoni se Meksika dhe Kroacia do të luftojnë fort për një vend dhe janë... Sigurisht, unë... ...pretendent pas Brazilit? Jo, flasim gjithmonë me ato që kemi parë në ndeshjet e parë. Sigurisht. Mendimin personal është që, përsa i përket nivelit, përsa i përket nivelit të këtij grupi, duhet të kaloj Brazili dhe Kroacia. Por, duhet kemi parasysh që janë 3 pikë Meksikës, të cilët vështirësojnë situatën e Kroacisë, pa dashur të nënvlerësoj Kamerunin, por mendoj që Kameruni është një ndër skuadrat më dobta së bashku me Greqinë, deri në këto momente, përsa i përket nivelit, tekniko-taktik, por edhe asaj çfarë ne kemi parë, domethënë. Në gjykimin tim, dhe shpresoj, sepse do të ishte mirë edhe për Kroacinë, skuadrë balkanese, skuadrë e traditës, skuadrë që vjen nga një traditë e shkollës së Jugosllavë, që të kalonte Brazili dhe Kroacia. Megjithatë nuk është e lehtë, duhet kaloj patjetër ndeshjen e parë me Kamerunin, bëj një fitore Kroacia dhe më pas të ndeshë direkt me Meksikën, ku përsëri duhet ta fitojë. Por duhet koncentroj të gjithë forcat, po qëndrohet fitoj garën e parë. Pastaj më pas Kamerunin. Patjetër. Në letër duket e lehtë, por çdo ndeshje, çdo garë është një histori vetë dhe
mund kemi surpriza, nuk mendojmë që Kamerunin do të rrimë duar kryqit të presi Kroacin. Sigurisht nuk ka çfarë humbet, sepse ka ndeshjen e fundit, qofse humbet, shkon në shtëpi, do t'i përdorë vaja kartat e veta, kështu që do të shikojmë një gardë të rëndësishme, të hapur midis Kamerunit dhe Kroacisë. Shpresoj unë që të fitojë Kroacia, siç e thash më sipër, dhe të shikojmë një ndeshje të bukur midis Kroacisë dhe Meksikës, ku do të jetë dhe cilat do të kalojë turin. Jeton në cilin grup e shikoni situatën më të vështirë, do të thosha, pra skuadrat që janë pretendente për të kaluar grupin. Besoj te grupi Spanjës, Holanda dhe Kili. Temi është janë pra futni dhe Kili me fitorin që arritin ndaj. Janë 3 pikë dhe një bazim me një nga temi nga kundërshtatat direkte që janë 4 pikë dhe pastaj ndalikon gjatë. Por dhe grupi temi Italia, Anglia që Uruguay, Costa Rica. Pavarësisht humbjes që bëri, do luftoj dhe do themi do nuk dorëzohet ka shkollaj. Qof me Italinë apo me Anglinë do pretendohet marr pikë. Edhe në qoftë se njëra si merr vetëm një bazim atë ndalekon punët për edhe për Anglinë dhe për tjetrën, sepse Costa Rica ka 4 pikë, do i 4 pikë në xhep që më ndeshën e parë tim. Edhe besoj se kjo është shumë e vështirë si grup. Ju general këndërsoni si grupin më të vështirë? Mendoj se grupi, duke qenë grupi D, mendoj, grupi më intriguos, mund të them, duke qenë se ka tre emra të mëdhej, përballë vihen se Italia eksperte këtyre kompeticioneve specifike me lojtarë të nuk po të themi të niveli të lartë, por të rënd. Pra të godasin në çdo moment, kemi një Itali në një Angli me një fytyrë të re, me një moshë tepër të re dhe një Uruguay që na befasoi dhe një Costa Rica si sa profesor Liri që mendoj se nuk do ta kenë kollaj ekipet kundër Costa Ricas, por mendoj se një ndeshje decisive për t'i dhënë më shumë kësaj grupi do jetë ndeshja Uruguay-Angli që do zgjidhë shumë gjëra, duke qenë se të dy ekipet kanë mësuar disfat dhe mendoj që është e gjitha për të parë. Janë 7 kupa bote në këtë grup. Duke menduar se Italia është favorite. Uruguay dhe një nga Anglia. Duke menduar që Italia është favorite për të kaluar grupin, kjo ndeshje më e rëndësishme do jetë Uruguay-Angli. Për sa i përket grupit B, edhe këtu kemi një grup tepër intrigues, për sa i përket këtë bëj të bukur më shumë Holanda me shkatrimin total të kësaj me Spanjë, por Kili me një ekip simpatik dhe po ta shihni me kujdes ekipe si Kili dhe Kolumbia, shikoni stadiumet që lënë këto dy ekipe, vishën me ngjyrat e klubit, pra Kili me ngjyrat e kuqe, pra i tërë stadiumi ato të zërë se lushin në fushën e tij dhe Kolumbia e tërë ngjyrë verdh. Pra ato janë favoritë sepse ato zërë se lushin nuk njohin fushë. Ato janë afër dhe janë venda e fshinje dhe mendoj se Kili do jetë një kockë fort. Besoj, por Spanja them që nuk e ka thonë akoma fjalën e saj, nuk mendoj se do dali e turpëruar nga kompeticion. Nuk mendoj edhe mendoj që është ndjetur për të parë dhe besoj se këto lloj rezultatesh në thonjza të paparashikueshme e bëjnë më të bukur kampionatin për teleshikuesit dhe mendoj se edhe përsa i përket përprekjen dhe punën e gjykimit dhe mendoj se s'do të jem pa përmendur se gjykimi po vjen në rritje derisa ta theksoja fort te pjesë sepse shohim me kujdes gjyqtarët nga Europa që shohim kujdes që majnë peshën më të madhe të kompeticionit siç është UEFA Champions League, Europa League dhe shikoni me kujdes menaxhimin që bëjnë ndeshjet e tyre, shikoni me kujdes arbitrat amerikanë latin të fort, të mirë menaxhues dhe pashkas pa dash të ulë nivelin e gjykimeve të Afrikës, Azis dhe më gjerë, mendoj se arbitrat europian dhe amerikanë latin janë mirë sepse ato përballen me ndeshjen me sfidë tepër të vështira, kampionate ku gjykojnë aziatikët apo afrikanët nuk janë në nivelin tim europian. Absolutisht, pra ndikon shumë dhe edhe futbolli europian është më lart se sa futbolli. Ai mund të jetë ndër tani më të mirë të Azis apo të Afrikës, por i vjen personal, sigurisht të tjera. Edhe gjykimet janë pjesë e lojës futbollit. Ku ka gjykimet e dobta, sigurisht që ka nivele të dobta futbolli. Nëse futbolli europian është futboll modern, futbolli i cili është shumë i shpejtë, është maja e sigurisht që bazë aftësive që ka një nivel futbolli vjen dhe niveli i arbitrimit. Jeton unë do të theksoj diçka te kisha temi
kishim disa statistika dhe... Po, jo, do të në diçka tjetër, një pikë pyetje tek Spanja. Po të shikosh, Holanda ka marrë 3 pikë, dhe ndeshën rrallë se ka me Australinë. Dhe ndeshën që pashtë Kilit është pothuajse një etaloj me Spanjën, po me një ndryshim të vetëm, që sërmon shumë nga kratë. E marrë shumë topin, por sërmon nga kratë, që dhe thotë, për muha Spanja ka shumë për shumë të vështirë, dhe një bazim me Kilin, besoj që edhe Kilit do luftoj për bazim, do i prish shumë punë dhe ndoshta dhe të nxjerrë nga kompeticioni. Sepse ndeshja fundit me Hollandën edhe qoftë Holanda me 3 pikë me Australinë, dhe shkon 6 pikë edhe me një bazim me Kilin, apo edhe nëse mbet ndeshën nuk është se një prish punë. Do të thoya që ndeshjet më decisive janë pikërisht ndeshjet e dyta, pasi për disa skuadra, siç është rasti i Spanjës, rasti i Kroacisë, rasti i Anglisë, Uruguajit, nëse do të hedhin një hap tjetër gabuar, ndeshja e tretë nuk besoj se do të marrë vlerë, apo jo, profesor Lyri? Absolutisht, unë thash në fillim që për skuadrat që kanë marrë 3 pikët e para, është një rësi e madhe, është një përqendrim ku nëse do kemi përballje të dy skuadrave të cilët kanë marrë të 3 pikët, sigurisht në minutat e fundit do të shikoni që do ta pranojnë edhe barazimin me njëra tjetrën sepse pretendojnë që kanë një ndeshje tjetër e cila mund të përfundojë poshtë një barazim, pra luajnë me dy rezultate. Qofse këto të dy skuadra dalin barazim dhe kanë nga 4 pikë, dhe skuadra tjetër e cila ndeshet me këto, ndodhet 4 kundrejt 3, kjo skuadër ka dy rezultate në favor, ka një barazhim të cilës si dy të rënë skuadrën kundërshtare, të sulmojë dhe të le hapësira për atë që ka dhe, kështu që kjo bën pjesë tek strategjia dhe tek taktika që ndërtojnë skuadrën. Kështu që mendoj që skuadrat që janë pa pikë duhet të japin maksimumin e tyre sepse është shansi i fundit. Jeton kanë filluar ndeshjet e para, janë disa ndeshje të grupeve G dhe H, të cilat do të përfundojnë. Nuk i di mende rezultatet e tyre, gjithsesi nga ajo çfarë kemi parë dhe nga ajo çfarë kemi lexuar dhe nga shtypi i vendas apo i huaj lidhur me performancën e gjithë skuadrave të këtij botërori. Cilat skuadra mendoni ju se do të jenë në finalen e këtij botërori? Un jam tifoz i Holandës, që kemi të qartë dhe besoj që Holanda ndoshta jo deri në finale, por është pretendente, nuk do të harrojmë edhe Argentinën. Ka ekipin me edhe lojtarë themi që bëjnë diferencën, por themi ndoshta deri diku edhe Gjermania është një ekip, ka ekip simpatik. Besoj që do shkojë deri në gjysmëfinale, ndoshta edhe në final. Gjithmonë në botëror apo europian ka qenë një skuadër surprizë në gjysmëfinale. Mendoni se do të përsëritet Unë them që ndoshta mund të jetë Kolumbia. Ndoshta edhe emrat nuk janë as të vegjël sa themi, sepse ka lojtarë si Barbo, Yepes apo edhe një mbrojtës i Milanit. Është ndoshta në letër, nuk është pretendente, por ka një ekip simpatik dhe besoj që mund të arrijë. General, do të kemi një surprizë në nivelet e larta pastaj? Unë jam një kundërshtar në thonjza me Jetone, sepse unë jam tifoz i Gjermanisë dhe Gjermania dhe Holanda dihet kanë pas shumë përplasje dhe mendoj se surprizë mund ketë, si çdo botëror nuk mund t'i dalim edhe ne jashtë kësaj kontekstit, por desha të thoja se artilerit e rënda, fanilat e rënda, ekipet që kanë sëmbjësupe, kanë histori nga mbrapa, besoj se nuk i kemi parë të gjithë skuadrat, thejnë të vërtetën, presim të shohim Argentinën. Unë desha të citoj, desha të prekja një aspekt që në mënyrë të rëthorë, se në më krenar i pjesë tonën si shqiptarë, lojtarët me origjinë shqiptare, cilët marrin pjesë këtë botërore është njërësi, apo e profesor Liri, dhe si që në rastin e disë lojtarëve të Zvicrës, lojtari Konei Greqis, një Mustafi në Gjermanis, një sukses, kjo të ngrumullohë është kënari për ne, pa tjetër është një kënari për ne, pa çka se dikush që unë traftarë, unë do të mendoja kështu. Është absurde dhe ndjehem krenar për këtë fakt dhe presim të shohim sidomos Zvicra që është një ekip që besoj se dominohet nga shqiptarët. Djali tjetër me origjinë shqiptare Januza i Belgjikës, presim disa lojtarë që do të shpërthejnë këtë vit. Mezi pres të ndjekë ndeshjen e Zvicrës. Shikoni Gjermaninë tuaj në finale? Sigurisht pa modestinë Gjermania o finale, në gjysmëfinale. Një këtë dy situatë, unë e flasë dhe me tifoz lig, por që këtë vitë është fanelë rënd. Këtë vitë mendoj se pa dashur të ta bëjë, domethënë, këtë vit ka dhe elementin e ri,
edhe elementin me eksperiencë ka të ndërthurur, pas shkat se në sulm kam pa disa analizë që jam pjesërisht dakord që nuk ka një sulmues mirëfillt, kemi një klasë që pret thyë një rekord, domethënë them që duhet ta shtyjnë drejt rekordit, por një numër 9 të mirëfillt, domethënë Gjermania nuk e ka. Mendoj se ato pretendojnë që të bëjnë një lojë si të ngjashëm me të Spanjës, me së shonë nga krahët, dhe i diku, por gjitha për të parë, unë jam një tifoz dhe pres me padurim të shof se si do përbalat me Portugalin dhe një rivali dhe ajo që nuk është për tua në shkaruar. Pritet shumë edhe nga trajneri i tyre Lëv, pasi në rast se Lëv do të dështoj në këtë kampionat botror, paktën besoj se nuk do të jetë më trajneri i Gjermanisë. Pasi i shlën dhe koha e mjaftushme në dispozicion, por të bërë atë që ai mund të bëjë. Absolutisht profesor Liri mund ta prekë më mirë këtë temë sepse është një pjesë e trajnimit, por desha të thoja edhe si një tifoz, si një lojtar, ish lojtar që kam pas bëjë me trajner, i zgjon kohë e duhur, mendoj. Ka disa vite dhe brezi i art, po të themi Borussia Dortmundit dhe Bayern kanë rivalizuar fort dhe në arenë ndërkombëtare. Pra, do më thënë, Gjermania ka hedhë një hap cilësore edhe në nivelin e investimeve, edhe nivel klubesh, dhe mendoj se është mundësia fundit. Profesor Liris? Mendimi im është ky. Unë paras gjithash nuk bëj tifo paras një, sepse ka koqe. Natyrshëm ka dal nga ajo. Kam qenë dikur tifozi Italis, por sot dhe shikoj në një tjetër optik, sepse më pëlqen futbol i bugur, ndjek vazhdimisht futbol në bugur, me qenë se folet për Gjermanin, unë kam një mendim të tillë, një Gjermani e dobët të shkon finale, kurse një Gjermani e këtij niveli sigurisht që e fiton finalen. Ja them këtë me bindje të plotë sepse është skuadra e cila ka të gjithë kontingentin e duhur për të fituar një trofe. Është skuadra e cila në këto momente ka një përvojë të jashtëzakonshme. Është skuadra e cila që nga sektorët e skuadrave të reja, pra të akademive, po investohet në futbol në Gjermani, ka gati 10-15 vite, dhe mendoj, edhe pse parashikimet e mia në herë nuk dalin, mendoj që Gjermania është pretendenti kryesor për sa i përket fitimit të titullit, sepse ka të gjithë ingredientët kryesor për ta fituar këtë. Ka një skuadër kompakte në të gjitha departet, ka një skuadër që në përbërët saj ka lojtar, trashinator, pra tërheqës, cilët bëjnë diferencën, ka një trajner i cili, si shta Gjenaldi, ka patur kohën e duhur, ka patur lojtarët e duhur, dhe tani është momenti që Gjermania me pa dyshim nuk duhet diskutoj asë një skuadër. Me pa dyshim presim të shikojmë Gjermanin, por jam i bindur që ka një klasë të jashtë zakonshme, ka një forcë të jashtë zakonshme, dhe kjo vjen e gjitha si një logik e një kultivimi që vjen nga baza, nga akademit, që kanë vite, e këte e them me bindet plot, sepse kam patur rasin për balëm, ku isha ndihmës të rene ekipit kombëtar U17 me ekipet gjermane, dhe sigurisht që investohet shumë futbolin gjerman, sigurisht që investohet shumë, dhe këto investime vjen një ditë që frutet e punës do t'i marrë dikush. Do t'i kishin marrë më para, por mendoj që Gjermania është pretendente kryesore dhe nëse Gjermania fiton këtë kompeticion, mendoj që Gjermania do të bëjë një cikël, do një kohë të gjatë për të shkëputur nga maja, sepse ato kanë mendim, ato kanë nivel, ato kanë të gjithë ato që thash më parë për të shkuar shumë lart dhe askush mos i arrijë. Mendoni se ka ardhur koha që një skuadër europiane të triumfojë në tokën e Amerikës Jugut, pasi deri tani asnjëherë nuk ka ndodhur kjo. Brazili ka triumfuar në 58-ën në Suedi, pra në Europë, ndërsa asnjë skuadër europiane nuk ka arritur të triumfojë në tokën e tyre. Mendoni se ka ardhur momenti? Unë jam i bindur që para gjithash skuadrat europiane do shkojnë deri në finale dhe do të jenë ato protagoniste. Për vetë faktin që futbolli evropian është në nivele më të larta sa futbolli amerikan ose latin, sigurisht që ato kanë individ më të mirë se sa Evropa, por për sa i përket niveleve dhe kolektiveve dhe mënyrës se si punohet në Europë, shikojmë që pjesa më e madhe e futbollistëve brazilian apo amerikan ose latin zbresin në Europë për të përfituar si ekonomikisht, por edhe nga ana e asaj që ne quajmë tekniko-taktike, pra edhe ato janë rritur me një në frym, por mendoj që Europa ka një hap më të lartë përsa i përket futbolit në këto momente. Mendoj që edhe pse Brazilia është luan shpinë e vetë,
ndoshta jam i gabuar, por është ndër ekipet më dobëta që ka pasur të paktën, themi, nuk është se një minë e martë se marrë më të mirë, luan është zëvendësues tek Barcelona. Dhe të shikosh emrat për mua në Amerikanë o Latinët, ekipe më e mirë është i Argentinës, duke llogarit me Messi, Di Maria, Palacion, Aguero e me tjerë. Themi është ekipi Amerikanë o Latinë i cili mund të shkojë në finale. Ndërsa Brazili nuk e shoh, paktën me këtë ekip që ka dhe me ndeshjen që zhvilloi, themi me Kroacinë, sepse e vuri shumë vështirësi Kroacia, nuk besoj që të arrijë në finale. Jo, mendoj se jam dakord me fjalët, por mendoj se Brazili vetëm për tek saj që lojtarët specifik armiku kryesor ose po themi ajo që Brazilin nuk mund ta çojë përpara është trysnia e madhe që kanë nga tifozët ose nga mediat. Tifozët brazilianë, për lexosh një artikull që ato jetojnë për futbollin. Ato jetojnë për futbollin, e kanë syt gjithë ke Brazili, pra domethënë edhe pse luajnë në shpinën e tyre, duan të përfaqësojnë denjësisht, besoj se elementi negativ, në thonjza, po ta marrim, do jetë trysnia e madhe që kanë lojtarët mbi supe, sepse janë të dënuar për të fituar. Dhe kjo gjë shpeshherë organizatorët shpeshherë nga kjo pikpamje janë rrëzuar. Mos harrojmë edhe atë fjalë që tha profesori. Dy krahas si Marcelo dhe Dani Alves i kemë shumë në sulm se në mbrojtje dhe me ekipet të mëdha. Nuk ata lënë shumë hapësirë dhe donën ekipin. Do pse gol. Kemi mbyllur këtu bisedën sa i takon botërorit Brazil 2014, por do të vazhdoj disi bisedën me profesor Ilir Biturkun sa i takon pozicionit e tij, pasi për interesit e telespektatorëve që na ndjekin, Ilir Biturku ka mbyllur sezonin me skuadrën e Teutës, një sezon që duhet ta themi pavarësisht se nuk arriti objektivat, ka qenë paktën në kohën që ka drejtuar Ilir Biturku u arritën disa rezultate të mira, por fatkeqësisht Teuta për arsye të ndryshme nuk arriti dot të përfaqësohet në Kupat e Evropës. Profesor Iliri nuk do të jeni më trajneri i Teutës, është një fakt i njohur tashmë edhe nga sportdarësi Dursak. Tashmë është zyrtarizuar Hasan Lika në krye të stolit të Teutës. Cila ka qenë arsyeja mosarritja e objektivit që ju nuk arritët të gjeni një marrëveshje të re me presidentin Hasan Belliu? Para gjithash, unë e preka dhe më parë, thash që puna e trajnerit është e atill që në momentet saktuara është gati me çantë ose me valigje në dorë dhe mund të lëvizi. Unë mendoj që Teuta këtë sezon sigurisht që nuk arriti objektivat, por jo për punë të dobët të Ilir Biturkut apo të skuadrës, por për një mori motivesh të cilët tashmë sportdashë si Dursak dhe ne si staf e dimë. Por unë mendoj kështu që para së gjithash ajo është një kapitull i mbyllur, kur unë jam shprehur edhe në media të tjera dhe në ato të shkruara në ato vizive, ku para së gjithash kam falendëruar presidentin e Teutës, stafin, drejtorin sportiv Salillarin për bashkëpunimin që patëm ato. Ka qenë një kënaqësi e veçantë, ka qenë një bashkëpunim i frytshëm, ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Dhe vazhdoj sot e kësaj dite, sepse unë, siç dihet, jam banuar qytetar i qytetit të Durrësit, t'i uroj suksese ekipit të Teutës, sepse i ka të gjitha mundësitë për të qenë skuadër në elitën e futbollit shqiptar, siç ka qenë dhe të vazhdoj të jetë. T'i uroj suksese kolegu tim Hasan Lika, t'i uroj suksese atyre djemve të cilët bashkëpunuan bashkë për një periudhë 2-3 mujore si trajneri kësaj skuadre, dhe mbi gjitha ta shikojmë Teutën aty ku ajo e meriton. Ndërsa për pjesën tjetër sigurisht që Ilir Biturku do vazhdoj të trajnoj në fusha të ndryshme, përderisa pasioni tjetë brenda në tek unë do vazhdoj të trajnoj. Në moment që nuk kam më pasion sigurisht që do t'i them lam të mirë edhe unë futbolli dhe do aneksohem në një diçka tjetër. Po mendoj që vazhdoj të kem akoma dëshirë dhe pasion të trajnoj, të shpreh vlerat më të mira dhe diku tjetër sigurisht që mund të jem. Gjithsesi, eksaktësisht nuk e mora përgjigjen e sakt, mos ka qenë mosarritja e objektivave shkaku kryesor i ndërprerjes së bashkëpunimit me Teutën? Po sigurisht, edhe objektivat janë pjesë e një strategjie, një klubi, ju thash edhe një herë tjetër, unë kuptoj, jo për fat. Po sigurisht, edhe unë jam pjesë e përgjegjësisë, unë nuk nëse një trajner heq nga përgjegjësia e tij gjithë atë punë që ka bërë, sigurisht që ai nuk mund të quhet më trajner. Unë vazhdimisht kam marrë përgjegjësinë aty ku është për të marrë përgjegjësinë, por sigurisht që
si shtam edhe më parë, folëm për kampionatin botëror, mendoj që duhet kohë, duhet durim, duhen lojtar, duhet shumë. Duhet shumë gjëra për të arritur objektive. Sigurisht koha ime është e shkurtër. Janë tre trajnet në rrugë. Dhe unë mendoj që dhash më të mirën dhe uroj me gjithë shpirt që të uta të jetë ajo që të kryesoj të jetë në desha në skuadrat më të mira të Shqipërisë. Desha thoja, desha vlerësoja punën e profesorit Lirit, e njoh nga afër, sepse jemi edhe kolegë të dukin fizik. Desha vlerësoj punën e madhe, por një aspekt negativ mendoj aktualisht në situatën e futbollit të sotëm është ndryrimi i shpeshit trajnerëve. Në qoftë se një trajner nuk e lën të punojë me idetë e veta, me ato objektivat dhe për një kohë gjatësi, domethënë të madhe, bota vepron me plane 4 veçare. Është vërtetë, është vërtetë. Po që mund një trajner si profesor Bilje që ka shumë respekt për 3 muaj të bëj punën e edhe për më tepër që nuk e ka ndërtuar ai ekipin. Po. Pra, e ka gjetur ashtu. Judesh me Valentin, Judesh dhan kohë akoma te profesori Lirit, me ide që ka dhe besoj se do ja çonte të utën. Patjetër, kjo është një smundje e vjetër që sidomos këtu te ne fatkeqësisht është ulur këmbëkyç në skuadrat tona, ndryrimi i trajnerëve me shkak pa shkak, sipas rrethanave të ndryshme, dhe vërtet është ajo Xhenal. Ilir, pyetja e fundit, gjatë kësaj kohe a keni pasur një ofertë konkrete nga një klub shqiptar, apo qopteo dhe huaj? Që them të drejtën, dhe në këtë moment, absolutisht jemi bisedime, këshu, po gjëra konkrete nuk kemi, sigurisht që unë jam pres, dhe në rast të kundër, do vazhdoj të jem pjesë e trajningut në mënyrën dhe format të cilët dijen tashmë. Unë ju uroj suksese dhe le të shohim pse jo në skuadra të mëdha të elitës së futbollit shqiptar. Atëherë kemi arritur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj sinqerisht për bisedën e zhvilluar në studio. Falenderoj profesor Ilir Biturkun. Faleminderit. Faleminderit. Falenderoj Xhenal Dratën. Faleminderit Xhenal. Faleminderoj dhe Jeton Rexhmatin. Faleminderit Jeton. Të nderuar miq, kaq ishte edhe për këtë emision. Bashk do takohemi në javën e ardhshme përsëri për të diskutuar për kampionatin botëror të Brazil 2014, mbi gjithçka që do të ndodhi gjatë kësaj jave, ne do të diskutojmë në emisionin e radhës. Bashkë, miru pafshim.